Përshëndetje të nderuar nxënës. Mirë se po takohemi edhe sot në orën mësimore kushtuar lëndës së historisë për klasën e 6. Unë jam mësimdhënësi Bekim Paci. Pra të dashur nxënës, ashtu siç po e shihni tashmë në ekranet e juaja televizive, sot kemi menduar të realizojmë një veprimtari praktike, pra në formën e një kuizi. Dhe kjo veprimtari praktike në vetvete pra ka dy njësi mësimore, të cilat tashmë ne i kemi trajtuar në orët e kaluara. Dhe njësia e parë mësimore titullohet Pozita e Ilirëve në Perandorinë Romake, besoj që ju kujtohet tashmë kjo njësi mësimore. Dhe njësia e dytë është Kryengritja Ilire. Pra, këto dy njësi mësimore do të mundohemi të realizojmë bashkarisht me ju, andaj kërkoj nga ju që t'i hapni fletoret e juaja dhe të ndëgjoni kërkesat në vazhdim që kanë të bëjnë me këtë veprimtari praktike, pra në formën e një kuizi. Dhe e kemi menduar që në njësinë e parë, pra për pozitën e Ilirëve në Perandorinë Romake, të shfaqim para jush disa foto, disa imazhe, që këto foto kanë qenë në kuadër të njësisë që tashmë ne e kemi trajtuar dhe nga ju kërkohet që kurdo që do shfaqet imazhi në ekran, ju të mundoheni fillimisht ta emërtoni këtë imazh, pra çfarë paraqet dhe pastaj karakteristikat e atij imazhi. Andaj duke mos dashur t'ju marrim kohën më shumë, ne vazhdojmë me një imazh të cilën po ashtu e keni pas detyrë shtëpie për ta plotësuar në kuadër të asaj njësie. Dhe tashmë nga ju kërkohet të dashur nxënës që fillimisht mundoheni që në fletoret e juaja vetëm ta identifikoni, ta emërtoni këtë imazh. Çfarë paraqet ky imazh për ju? Dhe vazhdim pastaj ti përmendni disa karakteristika të këtij imazhi që besoj tashmë është i njohur për shumicën prej jush. Kjo pra është një hart me mece, hart e zbrazët, ku në këtë hart janë paraqitur disa provinca pra, të cilat janë formuar në Ilirin e Jugut që në shekullin e 4 të erës sonë. Dhe këto provinca, tani do vazhdojmë me hartën se si do duket harta e plotësuar, këto provinca, si që po i shifni tash në hartën në vazhdim, kanë qenë pra provinca e këtu lartë kemi të Prevalit, me kryeqendër pra Shkodrën, ose ato keni Skodra, ose Scutari, si që njëj më herët. Pastaj, provinca e dytë është provinca e Dardanis, me qendër pra Skupi, pra Shkupi i Sëdëm. Provinca e radhës është Epiri i Ri me qendër Dyrrahën apo Durrësin e Sëdëm. Gjithashtu ky qytet është njoft edhe me emrin Epidam. Dhe provinca e katërt e kemi provincën e Epirit të Vjetër me qendër Nikopojën. Prandaj, këto provinca drejtoheshin nga mëkëmbësit të cilët e mëroshin për një vit dhe kishin pushtet të pakufizuar. Prandaj, kjo ishte komenti i asaj harte që e kërkuam nga ju, që me rasin kur u shfaq, ne e kërkuam këtë informacion nga ana juaj. Imazhi i radhës ka të bëj me po ashtu me njësin pozita e Ilirëve në Perandorinë Romake dhe nga ju gjithashtu kërkohet që të identifikoni pra të emërtoni këto çfarë po shifni dhe më pas t'i përshkruani karakteristikat e tyre, që gjithashtu po e ri përsëris i kemi përmendur kur e kemi shpjeguar pra njësin e lartë përmendur. Pra në këtë imazh të shfaqur para jush, paraqiten disa pra zbukurime, bronzi apo fibula pra stoli, zbukurime apo stoli, bronzi, të cilat janë dëshmi e një zhvillimit të zejtarisë që në shekullin e 4 të erës sonë.
Këto stoli, këto fibula, ashtu siç e kemi përmendur, kur kemi folur për to, janë gjetur në komplek pra të qytetit të Shkodrës. Ky ishte pra komenti që kërkuam nga ju që të japni pra sa i përket imazhit të shfaqur në ekran. Dhe imazhi i tretë, që pashtu hynë në kuadrë të tematikës së trajtuar pra pozita e ilirve në perandurin rëmake, shifni janë tre njerëz dhe këta tre njerëz janë duke punuar diçka. Çfarë mendoni të dashur nxënës që prezanton ky imazh për ju? Ky imazh paraqet sklevrit, të cilët po kryenin disa nga punët e tyre që u takonin. Pjesën më të madhe të shoqërisë e përbënin sklevrit dhe gjendja më e rëndë pra ka qenë pikërisht e sklevrëve, të cilët kanë qenë të detyruar të punonin punë të rënda. Kjo ka qenë pra gjendja e sklevrëve në Romën e lashtë dhe si rezultat i gjendjes së rënd të këtyre pra sklevrëve, shumë herë është organizuar kryengritje kundër perandurisë pra rëmake dhe më e njohura, ju kujtohet të dashën zëns, e kemi përmendur që më e njohura kryengritje e sklevrëve në periudhën antike, pra në kadrë të perandurisë rëmake, ka qenë pikrish kryengritja e njohur në historisë si kryengritja e Spartakut, pra e cila kishte filluar në vitin 74 para erëson. Pra kjo ishte sa i përket njësis pozita e ilirve në perandurin rëmake, të cilën menduam ta prezentojmë vetëm përmes imazheve, duke patur si qëllim që të testojmë pra vetëm memorin e juaj, sa kini arritë të mbani mend imazhet dhe pastaj të përshkruane ato imazhe. Dhe në vazhdim, kërkesa e dytë është që i takon njësis së dytë pra të kryengritjes ilire, që tashmë po e shifni se çfarë duhet të veprani ju, pra fillimisht ju duhet të ndëgjoni me vëmendje tekstin e lexuar, që unë do të lexoj, dhe më pas do të shënoni përgjigjet e pyetjeve të parashtruara nga ana ime. Pra. Dhe përgjigjet e pyetjeve që do t'i parashtrojmë në vazhdim, gjendën pra në kuadër të tekstit që do të lexojmë në vazhdim, andaj të dashur nxënës kërkojmë nga ju që të dëgjoni me vëmendje këtë që do t'a lexoj dhe të mbani shënime si mbas nevojës, nga se ato shënime do ju duhen me rastin kur do i prezentojmë pra pyetjet që ju do i përgjigjni atyre pyetje. Pra, teksti mban titullin Kryengritja Ilire. Dhe në vazhdim, pra, do mundohemi shkurtimisht të e prezentojmë këtë njësim si more që tashmë e kemi shpjeguar dhe pastaj do të fillojmë me disa pyetje që kanë ndërlidhje me tekstin e lexuar. Andaj kërkoj nga ju vëmendje të theksuar. Pas pushtimit të territoreve ilire nga ana e perandurisë romake, pra në shekullin e parë para erës sonë, në Iliri u paraqet, pra u krijua një gjendje e rëndë e popullsisë vendese. Kështu romakët detyruan popullsinë ilire të paguante taksa të mëdha, si dhe urdhëruan që djemt e rinj ilir të shërbenin në ushtrit e tyre, pra një farë forme u vendos rekrutimi me forcë i të rinjive ilir. Prandaj, këto dy shkaqe apo dy arsye ishin kryesore që i detyruan ilirët të organizonin një kryengritje të madhe kundër perandurisë romake. Kryengritja e madhe e ilire filloi në vitin 6 të erës sonë dhe përfundoi në vitin 9 të erës sonë. Të parët që u ngritën në kryengritje ishin dy fise ilire, Desitiatët dhe Breokët. Përveç këtyre dy fiseve, kësaj kryengritje ju bashkuan pastaj edhe disa fise të tjera ilire, si fisi i Panonëve, Dardanëve dhe Dalmatëve. Ilirët formuan një ushtri të madhe prej 200.000 këmbësorësh dhe 9.000 kalorësish. Me qëras në këtë kryengritje kanë marë pjesë edhe gratë. Kjo kryengritje u drejtua nga tre udhëheqës, pra tre komandantë kryesorë, ku
kryesori ishte Batu i Fiset të Desetiadve, dhe po ashtu ishin edhe dy komandant të tjerë, Batu e Pini i Fiset të Breokve. Pra gjithsej tre komandant të njohur të cilët e kanë udhëhequr këtë kryengritje. Fjalia në vazhdim na thot që gjatë viteve të para të kryengritjes, ilirët arritën të realizonin fitore të një pasnjëshme. Mirë po, në vitin e tre të zhvillimit të kryengritjes, pra në vitin 9 të erës sonë, perandori Romak Octavian Augusti organizoi një ushtri të madhe me qërast arritën të shtypnin pra kryengritjen e ilirëve. Faktorët apo arsyet që kanë ndikuar në humbjen e ilirëve ndaj Romakëve ishin 1. Përçarja në mes fiseve ilire, 2. Armatimi i dobët i ilirëve krahasuar me Romakët dhe 3. Gabimet pra strategjike të ilirëve, ku ilirët pra gabuan që i sulmuan Romakët deri në Itali e që ata duhej të luftonin vetëm në tokat ilire të pushtuara. Dhe paragrafi fundit i këtij teksti është që pasojat e kryengritjes kanë qenë shkatrime të mëdha njerëzore, ekonomike dhe shoqërore. Andaj të dashur nxënës, kjo ishte pra ajo çfarë kemi pasur të paraqesim para jush me tekstin dhe në vazhdim tani do i parashtrojmë disa pyetje dhe do mundohemi të testojmë mbamendjen apo memorinë juaj sa arritët të mbani mend nga teksti që tashmë e lexuam. Dhe posa ta shfaqim pyetjen e parë, kërkojmë nga ju që të mundoheni të jepni përgjigje kësaj pyetje, që përgjigja pra e pyetjes është në tekstin që tashmë e dëgjuat. Pyetja parë për ju është e dashur nxënës, cili është titulli i njësisë psimore dhe sa shkronja i ka gjithsej ky titull. Ndoshta e mbat në mend fillimisht titullin, na e prezentuam në fillim titullin e njësisë psimore dhe nuk di tani sa arritet me i numru shkronjat që i përbante ky titull. Pra titulli ishte kryengritja ilire dhe nëse i numroni këto shkronja, gjithse ju dalin 16 shkronja. Në vazhdim pyetja dytë, menduat sa zanore gjendën gjithsejt në titullin e njësisë psimore. Mendoni sa zanore, shiqojni tani titullin, dhe sa zanore mendoni që gjendën në kuadër të ati titulli. Nëse e shiqojni titullin, do i gjeni që gjithsej, pra kemi 4 zanore, duke mos logaritur 3 i-ja, mirë po vetëm 1 i, të marë parasysh që zanorja përsërit në atë titull, kemi zanoren y, e, i dhe a. Këto ishin në hyrje, dhe në vazhdim, që i takon historisë, kemi të bëjmë dhe cilat ishin arsyet e fillimit të kryengritjes. Ne i përmendëm disa arsye dhe mendoj që edhe ju tashmë mund t'i rëndesni disa prej atyre arsyeve dhe arsyeja e parë që e përmendëm në tekstin e lartë lexuar ishte taksat e larta dhe arsyeja e dytë rekrutimi me forcë i të rinjve ilirë. Pra këto ishin dy arsye, dy shkaqe që i detyruan ilirët të fillonin kryengritje. Pyetja në vazhdim që ka të bëj me një logaritje nga ana juaj që i takon matematikës, mirë po në këtë rast kemi të bëj me një pyetje që e lexuam më parë dhe ju do mundojni të logarisni pra nëse zbrisni numrin e përfundimit të kryengritjes me numrin e fillimit të kryengritjes. Atëherë, çfarë mendoni, çfarë numri mund të fitojmë? Ne i përmendëm dy numra, kur filloj kjo kryengritje dhe kur përfundoj, dhe nëse ata dy numra, pra, përfundimit e zbresni me të fillimit, çfarë numri do të fitojmë ne? Pra, ne i përmendëm që numri i përfundimit të kryengritjes ishte 9, pra, kurse i fillimit ishte 6, dhe nëse zbresim numrin 9 me numrin 6, do të fitojmë numrin 3. Pra, kjo nuk kupton që kjo kryengritje ka zgjat vetëm 3 vite. Në vazhdim, pyetja radhës është në cilin shekull u zhvillua kjo kryengritje. Ne i përmendëm vitet, prandaj për jush po kërkojmë që ju ato vite ti i konvertoni, ti i ktheni në shekuj dhe ta gjeni cilët shekull, pra i takon viti 6 dhe 9.
dhe nga ajo çfarë e prezentuam, dhe tashmë edhe ju mendoj që ta keni shënuar në fletore që viti 6 dhe 9 hynë në kuadrë të shekullit të parë të erës sonë. Pyetja e radhës, shënoni pra në fletore të juaj së paku 3 fise ilire që marën pjesë në këtë kryengritje. Ne i përmendëm disa nga fiset kryesore, ku në mesin e tyre i përmendëm Desitiatet, Breokët dhe Dardanët. Dhe në vazhdim po ashtu një pyetje që ndërlidhet me lëndën e matematikës, mirë po të cilën ne e shpjeguam në tekstin më sipër, që ju prapë tani do e mbledhni, nëse e mbledhni numrin e ushtarëve që ishin komësor me numrin e ushtarëve që kanë qenë kalorës. Atëherë, çfarë numrin do të fitojmë nga kjo mbledhje? Pra ne e përmendëm numrin e komësorëve dhe numrin e kalorësve, dhe tani po kemë dëshirë që nga ju këta dy numra ti mbledhni dhe na shkruani pra një përgjigje në fletoret e juaja. Ne e përmendëm që gjithsej, si mbas shënimeve të autorëve antik, kanë qenë 200.000 këmbësor dhe 9.000 kalorës, që nëse e mbledhemi numrin 200.000 me numrin 9.000, 209.000 ushtarë gjithsej do të fitojmë. Pyetja e radhës, pyetja 8, pra, cili ishte komandanti, pra, cili është udhëheci kryesorja i kryengritjes pra ilire. Ne i përmendëm tre komandant të dashur nxënës dhe në mesin e tyre e përmendëm që është një që është kryesori. Dhe ai komandant fillonte me shkronjën B, edhe pse ishin dy të tillë, mirë po njëri ishte kryesori i cili kishte udhëhecur atë kryengritje, për të cilën mendoj që keni dëgjuar nga mësimdhënësja Donika kur ka shpjeguar për këtë kryengritje. Dhe kjo ishte pra Batu i fisit i lirë të Desitiatëve. Pra komandanti Batu, mirë po i fisit i lirë të Desitiatëve. Në vazhdim, pyetja e nënë dhe e para fundit, ne e përmendëm një perandor, Romak, dhe nga ju po kërkojmë, cili muaj i vitit është emërtuar si mbas perandorit Romak që ishte udhëhec i perandorisë Romake, gjatë zhvillimit të kryengritjes ilire. Ne e përmendëm një perandor me emër dhe me mbiemër që në bazë të ati edhe sot një muaj i vitit është i emërtuar si mbas ati perandori. Dhe çfarë mendoni cili ishte ai perandor që ne e përmendëm në tekstin e lexuar? Të dashur nxënës, ai perandor ishte Octavian Augusti, pra mbiemri August, që nga mbiemri mund ta kuptoni që muaji gusht pra është i emërtuar si mbas Octavian Augustit. Dhe mund të pyesni ju se pse pikrisht gushti është emërtuar si mbas atij perandori? Përgjigja qëndron në faktin se Octavian Augusti ka vdekur pikrisht në muajin gusht të vitit 14 të erës sonë, prandaj edhe sot njihet ky muaj në nder të këtij perandori. Dhe pyetja e 10 dhe e fundit, që po ashtu përgjigja sa gjendet në tekstin që ne e lexuam, që kërkohet nga ju që të shënoni në fletore së paku dy faktor që ndikuan në humbjen e ilirëve ndaj Romakëve. Ne i përmendëm disa nga faktorët dhe tani kërkojmë vetëm dy së paku ti rendesni si faktor kryesor, pra që rezultuan në humbjen e ilirëve ndaj Romakëve. Andaj ne në tekstin e lexuar ndër faktorët kryesor përmendëm përçarja në mes fiseve ilire, e përmendëm edhe gabime strategjike e shumë faktor të tjerë. Andaj të dashur nxënës, kjo ishte veprimtaria praktike e orës mësimore kushtuar lëndës së historisë, ku në kadër të saj trajtuam dy njësi mësimore në formën e një kuizi, ku në njësin e parë mësimore u munduam që përmes imazheve të identifikojmë ato elementet kryesore, dhe në njësin e dytë për kryengritjet ilire u munduam që të realizojmë përmes prezentimit të një teksti, leximit të një teksti dhe pastaj parashtrimit të disa pyetjeve në kuadër të atij teksti. Andaj të dashur nxënës, besë me shpresë që të kemi kaluar një orë mësimore të dëshiruar deri në takimin e radhës
mirë mbeqi dhe mirë takofshim.